se të fundit nga zveçana atje pra ku po vazhdon të qëndroj policia Kosovës, si që është raportuar pra dire më tash, është ka hyrë brenda manastirit dhe aksion është duke vazhduar për arrestimin e pjesëtarëve të grupit armatosur. Por do të shkojmë drejt për drejt të marrim një vlerësim, një reagim të partisë në pushtet lëvizjeve dhe vendosje do të kemi një lidhje të drejt për drejt me deputetin Arben Rexhaj. Përshëndetje zoti Rexhaj. Përshëndetje, edhe për juve në studio. Faleminderit shumë për kohën dhe gatishmërinë. Pra duket që në këtë orë teksa po raportojmë po shkon drejt fundit, themi në far forme shpartallimi siç e kemi cilësuar të këtij grupi terrorist të maskuar të armatosur me armë të rënda. Si e vlerësoni? Po, faleminderit fillimisht për ftesën. Në kushtime të gjithë familjarëve për policin i cili sot u lartësua në pjedestalin e heroit dhe shërim sa më shpejt për policët tjerë të cilët janë të lënduar gjatë ditës sotme. Ajo çfarë sot realisht nuk mund të mohohet është fakti që ky grup terrorist nuk ka mundur të hyjë në Republikën e Kosovës pa e pas, a themi edhe pajtimin e qarqeve politike në Serbi. Pra, ata nuk kanë bi nga dheu dhe sulmi është orkestru tre për drejt nga Beogradi zyrtar. Kjo është e para dhe dyta, pavarësisht humbjes sot të një polici që është dhimbje dhe është tragedi për tërkumbin ton. Me gjithatë kemi parë një profesionalizm edhe të policisë Kosovës, e cila edhe reagimin e ka për të themi në koordinim me të gjithë, po ashtu në, e kam përcjellë dhe konferencën e kryeministrit Kurti, i cili me një gjuhë të matur petë argumentuese ka të reguar që Republika Kosovës e to paqen, mirë po ky fqinje i cili për herë ka qëllim ekspanzionistë ndaj Republikës Kosovës e ka për qëllim pashtu dhe për mjetë luftën. Në cilat janë informacionet, zoti Rexhaj, si deputet, pra, për krejt këtë që farë ka ndodhur, tha, pra, është raportuar që më herët mund jenë bërë këto përgaditjet, hyrja këti grupit kriminal, e të tjera, si deputet, si antar i komisionit parlamentar, si cilat janë informacionet realisht për te jasaj që kemi raportuar sët? Po, më sfaroni një gjo, institucionet tona të sigurisë, të inteligjencës, policia jonë në vazhdimësi, pra në dy hera, ka gjetë armatim të rënd atje, të kalibrave të ndryshëm, dhe realisht, derisa ne pra thonim që mund të ndodhte një gjë të tillë nga struktura kriminale terroriste atje, të tjerët ndoshta e merrnin me një farë rezerve. Dhe ajo po pra ndodhi sot, dhe ajo çfarë mund t'ju them është kjo që parafërsisht i ndëgju edhe ju prej raportimeve të kryeministrit, prej raportimeve ose komunikatave të policisë Kosovës, dhe fatmirësisht është bërë mbrapsht e terrorizmëve dhe sot për një moment policia jonë, jo vetëm që në ka bërë krenare, mirë po e ka kryer detyrën e saj në plotni, institucionet tona të sigurisë, pra adët policisë dhe inteligencët, kanë qenë në nivel të detyrës, dhe është në prapsur të themi më e keqja, një tentim për një ekspanzion të mundshëm të Serbisë në Kosovë. Më lejoni, po dua pra të artikuloj një gjë që është folë sot gjatë tër ditës, ku thua që jo akter të tjerë në branda Serbis, jo nuk është vuqiqi, jo është vuqiqi. Unë nuk mendoj që të tjilë armatim njerës të cilët kanë qenë të uniformuar, të përgaditur mirë për luft,
ta kalonin kufirin e Serbisë, të hynin Kosovë pa u diktuar pra nga forcat ose institucionet e sigurisë në Serbi, duke ditur po ashtu dhe ndjeshmërin mes Kosovës, kufirit pra të Kosovës dhe të Serbisë. Unë mendoj që kjo është një tentim puç kundër shtetit të Kosovës, është një ekspanzion në drejtim të Republikës së Kosovës, pakmirësisht i dështuar fal institucioneve tona të cilat tashmë po tregojnë se Kosova pra është një vend i sigurt, pavarësisht përpjekjeve të Serbisë që mundohet që në vazhdimësi ta destabilizojë atë. Faleminderit që jemi neve drejt për drejt. Nuk e di, a ke ndonjë informacion, a kanë arritur institucionet tona që ta vërtetojnë këtë lidhshmërinë e këtij grupi me presidentin Vučić, sepse tashmë duket që politika zyrtare në Beograd do ta mbajë këtë. Po am